Gruda e re, edhe pse një fshat me popullsi të dendur, nuk po një investime dhe mirëmbajtje nga bashkia Shkodër. Problemi kryesor i banorëve është amortizimi i disa rrugëve, në të cilën është investuar disa vite më parë, por për shkak të mungesës së mirëmbajtjes, në asfalt janë krijuar gropa të cilat vështirësojnë lëvizjen e banorëve. 83 vjet po i bajtu. Ti i vendit i godeku, ndaç për rrugë, ndaç për ujë, ndaç për çat dush. Për ne nuk vet kush se pejka jena, as qa jena, veç kur vinë votimet, thujet, ne votimet se ta pëj godizme, ta pëj bojme, ta pëj kthejmë, këtu s'kan këthy, as s'kan godit kur zonë, as i se. Shtirë, si sa shtirë këtu mërë, po me gropa, që janë gropa të atje, me mil pëmën, midis rrugës, a po gropa i meter me i meter, me zonë peshk, aty duhet me vesh qizmet, mo azisen velipoj dikur, se tash e kanë bo velipojnë, e kanë bo sheshmelule. Se velipoja u duhet aty ne, se këtu këna si duhet në zokuj, i kanë mush i dit gropat, ato gropat i kanë mush më lehe. Pero ashi, a bo gropa, derin kërës. Sidomos këta që kanë makina, këta kuku për ta shonë ka e zemë. Këta ves hazo lektan, ditën e përzo ditë, me godit makinat, nuk i mjullë gropat kërkush. Rruga për kërisht ka problemet të muhaja bo. Rruga është baj halë i jetini, tanë gropat, tanë. Marë me men master pik latë rrugës, rëdik me në fut me. Ka një vjetë gjyë se ta. Ata kërkojnë që bashkia të ndërhyjë në këtë zonë. Të godisin, mori fjem, ka zhavore, ka zifte, ka zona bol me godit severia. Ishala dënë zoti vine në shofin. E mira ashtë, me i hapë sy të balit e me në aparë sa ku jetujme, si jetujme. Disa herë, banorët ka ndërhyrë për mbushin e këtyre gropave në format të ndryshme për të niveluar rrugën, por përpjekjet kanë qënë të pamjaftueshme. Ata kërkojnë që shqecimet e tyre të meren parasysh, pasi në këtë zonë, përveç infrastrukturës rrugore, banorët kanë probleme edhe me furnizimin mujtë të pishëm dhe energji elektrike.